Faleminderit shumë Besnik edhe gjithë shikuesve të klanit, gjithsesi. Sot mandatari për kryeministër nga radhat e LDK-s, zotëri Abdullah Hoti, do të prezantojë programin e tij qeverisës ose programin qeveritar, i cili tashmë është harmonizuar me gjithë partnerët e koalicionit. Domethënë, derisa kemi qenë pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese dhe jemi në pritje këtij vendimi, zotëri Hoti ka pas në numër të madh bisedave, konsultimeve me gjithë partnerët e koalicionit dhe ka diskutuar deri në detajet më të thellësishme tërë programin, i cili tani ka marrë formën përfundimtare. Ideja themelore është që mos të humbim kohë në qeverisje dhe synojmë që qoftë mbledhjen e parë apo mbledhjet e para të qeverisë të miratojnë programin, i cili ka theks veçantë në menaxhimin e pandemisë edhe rimëkëmbjen ekonomike. Ju jeni të sigurt që do të shkoni në implementimin e këtij plani që do ta prezantojë Hoti, për shkak se jo vetë jo mirë, po të themi ashtu politikisht krejt Kosova, po e pret një vendim të gjykatës kushtetuese mbi dekretin e presidentit për zotrin Hoti. Çka nëse gjykata shkon me një vendim që nuk shkon në favor t'jush dhe mbetet ky veç një tentim program apo jo? Po ne besojmë, ne kemi dërguar edhe komentet tona në gjykatën kushtetuese edhe si grup parlamentar dhe disa deputet individualisht. Besojmë se demokracitë parlamentare, ashtu sikur se është kjo e Kosovës, mandati i deputetëve, mandati i kuvendit është 4 vjeçar dhe gjatë këtij mandatit është e jushme që ndërtohen disa qeveri ose të formohen disa qeveri. Prandaj edhe kësaj radhe besoj që kemi në plotni drejt të formojmë qeverinë edhe dekreti është në përputhje me kushtetutën, prandaj vetëm presim edhe pak a shumë dritën e gjelbërt nga gjykata kushtetuese që të formojmë qeverinë. Prandaj jemi të bindur që kemi drejt në formimin e qeverisë, numrat apo shumicën parlamentare veç e kemi siguruar, prandaj nuk duhet të humbim kohë sepse çdo ditë e humbur është një dëm i madh ekonomik, mos flasim për dëmet politike, por dëmet ekonomike janë më së evidente. Çdo ditë kemi numër të bizneseve, qoftë vogla, qoftë mesme, të cilat po falimentojnë ose po dëmtohen, edhe plani jon qeveritar ka këtë fokus. Domethënë të ndihmojmë ekonominë. Besoj që sot zotëri Hoti edhe tek ne, po edhe në një televizion nacional do të shpalos detajet e këtij plani, po flasim që vetëm deri në vjesht të ndajmë të dispersojmë diku rreth 400 milionë euro. A dihet ku do t'i merrni nëse veç realizohet 1 miliard që i famshëm që zotëri Hoti thot për rimëkëmbjen ekonomike? Nga do të vinë ato para për shkak se kryeministri në detyrë zotëri Kurti nuk është fort në favor të asaj çka thot zotëri Hoti ose të planit të juaj për me bërë qeverinë? Ku do t'i merrni ato para edhe cili është raporti asaj çka thot kryeministri, i cili thot se ai është shefi i qeverisë dhe se Hoti vetëm mundet me bë plane, po jo më shumë se kaq. Jo, në mendoj që plane mundet me bë se konferenca përshtyp vetëm zotëri Kurti, edhe ato e kemi dëshmuar tash 100 ditë, sepse nuk ka ndonjë plan konkret, nuk ka kalu asnjë ligj në kuvend, dhe duhet që projekte të mëdha kalon përmes ligjeve, edhe me shkarku qeveria. Po është shkarku, po dhe ato 50 ditë nuk është që ka sjell ndonjë plan konkret. Prandaj unë mendoj që zotëri Kurti vetëm mund të mësoj nga zotëri Hoti për planet ekonomike, edhe besoj që do ta ketë shansën që të mësoj. Zoti Hoti sot do të shpalos gjitha detajet se ku do të merren ato 1 miliard euro. Unë po flas për 400 milionë euro, të cilat synohen të shpërndahen deri në vjesht, po flasim për spakun 180 milionë euro që do të marrin përmes rishikimit të buxhetit, pastaj fondeve të FMN-s, fondeve të Komisionit Evropian dhe fondeve të Bankës Botërore me të cilat zotëri Hoti veç ka pas diskutime dhe është pak a shumë është pajtu me këto. Flasëm edhe për fonde më të vogla nga AKP-ja dhe institucione tjera. Prandaj gjitha fondet edhe ky 1 miliard i cili është përmend nga zotëri Hoti dhe nuk dua të flas tani në emër të tij, do të shpaloset deri në secilin cent se ngu vinë dhe ku do të shpërndahen.